Tregëm nëse kishe pas mundësi me këtë kohën, çka kishe bë diçka ndryshe? Ah, problemi më i madh me fol. Pse? Se për me bë diçka duhet mas pari me pas familjen mirë, tafrët mirë, rrethin, shoshnin, edhe ne na vyn kush për çfarë mirë le ta di. Se na vyn veç unitet më shumë. Është se di. Ti çka kishe ndryshu te? Ora kishe ndryshu. Komunikimi më jeti më i mirë me ardhje të qëllimi. Ja, fyrja, sharja, edhe kryt për anës. Hesh nuk po di. Ma ndryshe, mirë është vetë me kufizu do sanet këshia se... Cilat sanet? Po ka shumë kesh përderimet mas pare, që i bohën, dhe më honë që si takojnë, qaj që është për gjithë për qatu, që si takojnë, dhe më honë, mësë me kesh përdurë. Fjallë që i ka dhonë, me i dalë, bile gjysën. Të vetë janë zho, ashtë të kumë shkuë si pas planit të. Nëse kështë mujtë me këthi kohën, qa kështë e bodi, qka në ryshe? Ja, nuk mundet me këthi kohë, aja si... Për nëse? Do me thonë pa tje. Ja, gjithë mund dhe të isha i njëjtë. I njëjtë dhe të isha. Njeri ju nuk mundet me ndryshu karakterin e vetë. Mundet me ndryshu veshën, mathën, mënyrën e jetesës, disa gjonu, i pa karakterin, dhe ato që ashtë njërzorë, kur së në ndryshan? Për në rëshet që vërje, kështë e këfilë. Po, vallaj, filë. Qa, cilin, cilin? E kisha Abdullah, ato hotin e kisha prodhe herë me gjithë dhe kënë në kërë. Qëta, që të rrimi kisha bo për 30 sekunde. Për 30 sekunde, bili gatë mu kishë dukë sekundi. Po e kanë marë të atjërë, këta që se kanë shpratë kërë i fishek për këtë shtetë, po e bojnë njëmin anë e këtë njësës. A, fërdo, është qeveri e mirë fillë për të mirë në Kosovës, është vështë qeveria që të cëllën e kallë Abdullah Hoti, kuptot në masërgohë që kjo maj mirë. Qështu në që të nëmi të me kom, njeri shkollum, aktivist, i meqëm, ta një bota, ta ka pranu këtë bota dhe pashë ata. Pashë ata kisha bëshë të dërshim. Va, loj, s'po di, s'kom bo në sen që s'i bi pishma nëse me këthi për kuhën. Ishtë kisha punu hala ma fort për futbol dhe me naj. Vo, së shkur me punu për futbol? Jo, vo, në sërë, që kisha dhe në zërë ma herët, se që tashtë. Ja, s'kom bo në sen që avëdi me këthi kuhën me fon pishma nëse në sen, vo. Këtë në regullin. Ani vazhdo që shtë vro? Falë ndirë. Kisha ndru profesionin. Se? Kisha bo mjek. Nuk është që së më pëlqen, po mjek isha bo. Tash. Nëse kisha ndru profesionin. Unë personalisht për vetë së kisha bo kur gjo, po... Se kisha bo për kur gjo? Absolut jo. Jo, për me këthi kohën vetëm kisha pas dëshirë më këthi për arsye shumë komunikacioni, mos me pas vetura, shka ku i ajrit, mos me qenë një dytë edhe me pas një edukatë, si do mos edhe të rritë të adishë. Se jënë pa mendimim, jënë... Në këtë respektin që ka qenë maherë? Jo, ajë që meriton me adhonë respektin, ajë që se meriton mos me adhonë. Kështu që jasë, po dhjën tjetër. Komunikacioni kësha thjesht, sa ma pak. E mendimi e të ndru? Se kësha këthu e shë. Ja, e më të gjithë të më pilësen. Qa kësha bo dhe shka ndrysha? Isha bo i preferuar i popullit. Po. Cëllë është i preferuar i popullit? Artisti. Në rastu jam artistatën, po. Ju po më reklamonin duke që në matë par sola e që për reklamon që mirë që gjela e. E që është isha po. Edhe me rini nuk kari një është. Ajo që e zbukuron, si kur lullja se zbukuron kopshtin, që është të dhe rini e zbukuron. Jetën, gjallënien, po. Dhe është ka fiqat pak i kisha lënë edhe këta gjista, shumë me gjista po punojnë të atritë. Gjistat ma mirë me ledzu, ma shumë shkonë koha, ma shumë ide ki.